Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika dhe Bini. Në kohën kur po vazhdon debati në kuvend në ditën kur pritej të votohet demarkacioni me malin e zi, do të flasim për qëndrimin e grupit të deputetëve të pavarur, pra ish deputetëve të lëvizjes vetëvendosje, të cilët kanë thënë se nuk do ta votojnë edhe kësaj radhe këtë verzion, po ashtu të flasim edhe për planin e tyre, a do të shndrohet nisma atyre në subjekt të ri politik, cili është projekti i tyre dhe cili do të jetë programi, a do t'i bashkohet edhe dikush tjetër dhe përfundimisht sqarojmë se pse ishte e pamundur që të gjehet një mirëkuptim me krahun që ka mbetur në lëvizjen vetëvendosje. Sot për herë të parë flet ish kryetari i lëvizjes vetëvendosje, zoti Visar Ymeri, pra për herë të parë pas grupit të ri parlamentar. Mirë se Rubikon. Mirë faleminderit. Të fillojmë pra me demarkacionin, erdhët direkt nga seanca ku po mbahet, pra ku po vazhdohet me fjalimin, në fakt dhe ende nuk është hedhur për votim, thatë se nuk keni ndruar qëndrim. Fare nuk luan rol marrëveshja që u arrit me malin e zi pra ndërmjet dy presidentëve, garancit që jepen aty? Po mendoj që s'pari kjo marrëveshje për ta pasur efektin juridik të plot fuqisë do duhet që të ishte marrëveshje e cila njëkohësisht pra edhe ratifikohet edhe nga palja malazeze, në këtë rast nga kuvendi Mali i Zi. Ne këtu kemi një situatë ku Mali i Zi tashmë ka ratifikuar marrëveshjen aktuale dhe pastaj kemi një lëvizje në këtë pjesën tonë, pra pjesën të Kosovës, lëvizje juridike po flas, në të cilin është bërë një raport vlerësues i procesit të negociimit edhe vijës kufitare ku është caktuar nga Komisioni më parshëm shtetëror dhe pastaj edhe kjo deklarata mes dy presidentëve, e cila mendoj unë është rëndësishme në një pikë, e ajo është që në mënyrë implicite e pranon që marrëveshja ka disa gabime. Pra kur thirret për korrektim të gabimeve, atëherë natyrisht që pranohet që pas ka pasur disa lëshime. Dhe kjo mendoj që hap tash një temë këtë tjetër ka shik kësaj çështje. Që për mendimin tim është e rëndësishme në dy rrafshe. Në rrafshën e parë është që në fakt u dëshmua që kundërshtimi ka shik kësaj marrëveshje për demarkacionin pas ka qenë edhe i drejtë edhe i dobishëm sepse e ka ndal Kuvendin e Republikës Kosovës nga ratifikimi i një marrëveshje e cila qartazi po i hunka territor një pjesë territorit të Republikës Kosovës. Edhe pse në marrëveshje ndërmjet dy presidentëve nuk thuhet qartazi se është humbur, aty ku është ku vlerësohet gjehet pak të lexoj ashtu që në mënyrë implicite thuhet që nëse ka gabime do të kemi korrigjime, pra korrigjimet vijnë pas gabimeve, nëse pas ka pas gabime atë pas ka pas lëshime. Por duhet konstatohen. Po. Unë e konstatoj nga ajo si e lexoj atë deklaratë. Mirë po, fuqia juridike e kësaj deklarate është e mangët nëse ajo bëhet deklaratë për konsum brendshëm, siç është rasti në këtë rallë me këtë diskutim rreth marrëveshjes për demarkacionin dhe ato dy dokumente të shtesë janë ashtu ligjet për ratifikim. Në anën tjetër konsideroj që kjo hap edhe një diskutim tjetër jashtëzakonisht rëndësishëm, që për mendimin tim është diskutim që të cilin duhet ta bëjmë definitivisht në Republikën e Kosovës. Kemi pas një periudhë jashtëzakonisht gjatë të papërgjegjësisë së personaliteteve publike, drejtues institucionesh në poste të ndryshme, të cilët edhe përkundër gabimeve, me apo pa vedije, asnjëherë nuk kanë kaluar nëpër një fazë të përgjegjësisë politike ose të ndëshkimit politik. Dhe në këtë drejtim konsideroj që ky cikël i mos ndëshkueshmërisë, që është ndruar në fenomen gjithandej nëpër postet publike në Republikën e Kosovës, duhet përfundon njëra për gjithmonë. Dhe mendoj që në këtë rast është një rast i mirë kur ajo do të duhet të përfundonte si cikël dhe personat, grupet e personave, strukturat politike, strukturat institucionale që kanë bërë gabime, duhet të japin përgjegjësi për ato gabime. Pra nuk mund të lëvizim nga një gabim në tjetrin, nga një lëshim në tjetrin, pa dhënë askush përgjegjësi për ato. Mirë, po si po shihni ju në këtë kontekst tash me demarkacionin dhënien e përgjegjësisë. Dhënia e përgjegjësisë është nëse nuk votohen më ata persona që kanë bërë ato që po i thonë, që po i quajnë ju gabime. Nuk është dhënia e përgjegjësisë nëse nuk kalon një marrëveshje që është nënshkruar nga këto personalitete ose politikanë. Jo, s'pari mendoj që për sa i përket marrëveshjes si tillë, duhet ta kemi parasysh që nuk mund votohet një marrëveshje e cila bart kaq gabime të mëdha për sa i përket vijës kufitare, pra që lidhen drejt me integritetin territorial të Republikës. Por për cilën nuk janë pajtuar edhe disa komisione të tjera që i dim që janë formuar me kohë, pra kemi një komision bullisi i cili thotë se ka gabime, por e kemi
Komisionin Meha, natyrisht, Komisionin e Presidentes Jahjaga, e kemi Komisionin për matjen e teritorit të Republikës së Kosovës të zotit Hivzi Islami, pra janë 3 me 1 në fundit. Plus i kemi garancit edhe nga Departamenti Amerikan i Shtetit, edhe nga Bashkimi Evropian, edhe nga NATO-ja se s'ka është në rregull. Unë po bazohem në 2 dokumentet aktuale, të cilat për mendimin tim janë të rëndësisë veçantë. E para është komisioni ose raporti që ka bërë komisioni drejtuar nga Shpejtim Bulliqi, profesor Shpejtim Bulliqi, i cili është komision shtetëror për e themeluar me vendim të qeverisë, të kryeministrit të rast, dhe i cili e zëvendëson komisionin më pashëm të udhëhequr nga Murat Meja. Pra, në kuvend kanë ardhur 2, edhe raporti i këtij komisioni edhe marrëveshja. Po, pra ky dokument është futur si pjesë e ligjit për ratifikimin e marrëveshjes. Dhe me këtë qeveria e Kosovës si organ institucion ekzekutiv në Republikën e Kosovës, do të thonë dakordohet që ka të vërtetë në këtë raport se për ndryshe nuk ta fusë në ligj. Dhe tash çka kemi në ligj? Në ligj ne kemi 2 të vërteta. E kemi marrëveshje për demarkacion dhe kemi raportin e Bulliqit që thotë që marrëveshja për demarkacion është e gabuar. Dhe ato kërkohet votohen të ratifikohen me të njëjtën votë, që për mendimin tim kjo Bulliqit nuk ka thënë që me kriterin kadastral është e gabuar. Raporti Bulliqit konstaton që ka 3 lloj shkeljesh flagrante, mendim. E para është që komisioni i kaluar ka bërë tejkalim të kompetencës, pra ka qenë i mandatuar për ta shënjuar vijën kufitare ndërkohë që ka vendosur kufi 3. Ky është konstatimi i tyre. E dyta është që po me këtë marrëveshje për demarkacionin Kosova i humb parafërsisht 8200 hektar, pra të cilat ata i kanë dëshmuar me dokumente dhe gjetje të reja, jo vetëm hartografike, po edhe të parimit të uti posideris, pra pjesës ideja është se ti besohet këtyre më tepër se sa komisioneve të tjera. Unë tash nuk po flas për cilit i besojmë. Unë besoj në ekspertizën edhe të profesor Bulliqit, edhe të profesor Isufit dhe të tjerëve që kanë qenë përfshirë aty, profesor Zenilla Grudës e Shmeral. Por jo të asnjëri tjerë që kanë qenë përfshirë në komisione tjera. Këta në fakt janë antarë të komisionit të ri, të cilët janë në fushën e tyre. Pra secili në fushën e tyre e ka dhënë kontributin për të, edhe në kundërshtimin e marrëveshjes me hershme, dhe pastaj në raportet që e kanë shkruar bashkë dhe përpiluar në aspekt shkencor. Në anën tjetër, kushdo që i beson cili do prej këtyre dokumenteve, tazëm ka të tillë që besojnë që Murat Meha, komisioni Murat Meha se ka kryer punën si duhet, prap ka një moment do të thosha skicofrenie në ligjin që ne votojmë, sepse aty i ke dyja. Pra praktikisht me 2 dokumente dhe tretin deklaratën e nënshkruar mes 2 presidentëve, të cilat janë dorëzuar për brenda një ligji për ratifikim në Kuvendin e Republikës Kosovës, aty praktikisht ekzekutivi, pushteti po thotë që voton e marrëveshje për demarkacion, mos e voton e marrëveshje për demarkacion se është e gabuar. Pra kjo është vota sot. A i besoni Shtetet e Bashkuara të Amerikës kur thonë se kufiri është aty ku ka mbetur, ku ka qenë dhe duhet votuar demarkacion? Unë mendoj që vendosja e kufive, shënjimi i kufive është drejt sovrane e shteteve dhe në këtë drejtim natyrisht që përgjegjësia është e jonë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në fund të fundit insistojnë që një marrëveshje ndërkombëtare, pra një kontraktim në mes të 2 shteteve të respektohet. Jo, ta kanë thënë se është gjithçka në rregull me shënimin e vijës kufitare, kanë qenë eksplicit. Mendoj që në këtë pikë ka nevojë për një studim më të thellë për cilin besoj më shumë kanë qenë të angazhuar ekspertët vendor. Pra nuk është se nuk i besoj ekspertizës jashtë, po nuk do të merren ekspertët jashtë me kufijtë e Kosovës. Ne do të merrem me kufijtë e Kosovës, që është e drejtë. Po konstatojmë edhe se të Kosovës ka mjaft që kanë konstatuar se është në rregull. Po për shembull, unë kam lexuar me vëmendje deklaratën e Departamentit të Shtetit për sa i përket marrëveshjes. Atë të cilës po i referoni ju tash besoj, e që janë referuar shpesh herë edhe ish qeveria aktuale kështu me radhë, dhe deputet në Kuvendin e Republikës Kosovës. Edhe aty në gjuhën angleze, në 3 raste përmendet që marrëveshja për delimitim është në rregull. Dhe mendoj që këtu është mos kuptimi, keq kuptimi edhe mos marrëveshja që e kemi. Pra, a duhet me malin e zi të saktojmë kufi 3, apo është dashur vetëm ta shënjojmë kufin? Vetëm edhe këtu kemi interpretimet ndryshme, në të njëjtën kohë po thonë se edhe delimitimi, edhe demarkacioni kanë rënë në vijën e njëjtë. Tash edhe kjo është lojë fjalësh, jo është bërë delimitim, nuk është bërë demarkacion, po nëse dyjat janë në të njëjtën vijë, atëherë është në rregull. Unë po flas për përgjegjësi shtetërore, sepse ato dyja nuk po dalin në të njëjtën vijë, ose ka fakte. Si e dim se kur kemi harta secila është vija. Nga raporti i Bulliqit, shihet i profesor Bulliqit, pra i komisionit, se tash ka mbetur ashtu raporti i Bulliqit, i komisionit të drejtuar nga profesor Bulliqi, aty tregohet qartë se vija nuk përputhet. Pra nëse kemi pasur vijë 3 kufitare, delimitim, atëherë po, me delimitim merresh vesh ku pensa këto kufilin. Çka kanë pas kundër kufive të Kosovës komisioni Meha, komisioni i presidentes Jahjaga, komisioni i zotit Hivzi Islami, pra akademikut? Pse ata s'pas kanë ditur asgjë dhe vetëm këta që ishin
gjithë që ishin kundër pra konstatimeve të atyre të mëhershme, u bën bashkë në një komision dhe quan në këtë konstatimin tjetër. Sepse unë mendoj që në shkencë një prej gjërave më të rëndësishme është metoda. Cëllë metodë përdor, se me metoda të ndryshme arrin rezultate të ndryshme. Dhe çka kemi pasur? Përveç komisionit Mehaj, i cili ka bërë procesin e negocimit në malin e zi. Edhe aty, nga proces verbalit e mbledhjeve, shihet qartë se çfarë lëshime, me apo pa vedi gjithnjë, i ka bërë ky komision, që kanë qenë lëshime amatoreske. Për shembull, fakti që i është lënë vazhdimisht mali i zi të propozoj vija kufitare e jo edhe Kosova ta ketë propozimin e vet. E dyta që është pranuar që të merret parasysh vetëm kriteri kadastral dhe në një farë mënyre është pranuar që të dorëzohen regjistrat kadastrale të Kosovës pa i krahasuar ato edhe me të Malit të Zi. Pra, regjistrat kadastrale të Malit të Zi nuk kemi pasur ne kur që ta shohim nëse ka përputhje të ngastrave të regjistruar në kadastër në atë pjesë kufit. Ju e dini se kriteri kadastral ka vlerëtur për gjithë ish republikat ose njësitë federative të Jugosllavisë dhe e patëm edhe çështjen e arbitrazhit ndërmjet Kroacisë dhe Slovenisë, e cila po ashtu rikonfirmoi se kriteri kadastral është ai që do të merret parasysh. Se atëherë nuk i është kërkuar edhe Mali i Zi që të sjell regjistrat e vet kadastral, të shohin ku po përfundon kadastralisht Mali i Zi. Por nuk është ndonjëherë se nuk i kanë Mali i Zi. Nuk ka. Madje i kanë prezantuar edhe online. Në tër elaboratin, dokumentet që janë sjellë në kuvend, askund nuk gjinden këtu. Pra që të shihet qartë përputhja kadastrale në atë zonë të për cilën po flasim, në atë zonë të kufirit që është e kontestueshme. Pra se nuk është e tërë kufir. E dyta, për sa i përket komisionit që përmendet ju të themeluar nga presidenti Jahjaga që përbëhen nga 3 ekspertë ndërkombëtar. Paka shumë ai komision që ka bërë është që e ka bërë një lloj auditimi të procesit, mënyrën që është udhëheq ky proces i negocimit. Dhe ata kanë ardhur në përfundim që paka shumë ka qenë drejt. Po vetë procesi që është bërë, jo dhe vija kufitare. Dhe rezultati përfundimtar i saj natyrisht që ka qenë në përputhje me atë që më pa në procesi. Po procesi ka qenë lezuar edhe atë report dhe i kanë pasur në studio, kanë thënë se edhe vija kufitare dhe procesi ka qenë rregull. Dhe e treta, që përmendet ju komisionin e drejtuar nga, në mos gabofsha kryetari tash i Akademisë së Shkencave, profesor Hivzi Islami, po më falni. Këta që kanë bërë është, ky është quajtur Komision për Matjen e Territorit. Ata kanë marrë territorin e Kosovës në përgjithësi dhe pastaj kanë dalë me një të dhënë që sipërfaqja gjithbashkë me Republikës Kosovës, përfshirë të marrëveshje për demarkacionin e kufirit, del fakt jetë më e madhe sa që e kemi ditur ne, që e kemi mësuar në librat e gjeografisë kështu më radhë. Mirë, po dhe matja e territorit në Republikën e Kosovës është problematike sepse ka rëndësi ku fillon matja dhe ku përfundon. Për shembull, ku e kanë filluar ata matjet ta zënë në pjesën e kufirit me Serbinë. Se su konstatua asnjëherë se komuna APS po humb territor. Po këtë po thëmë që ti mund ta kesh një pjesë territorit ende të paregjistruar në kadastër. Mirë, po kufit kadastral e as kufit komunal, nuk janë kufit shtetëror. Pra shteti, Republika jonë në këtë rast, krijon, themelon ligj për vendosjen e kufive komunal, sepse kështu e zbaton një modalitet të caktuar për me administru territorin e vet. Nuk mundet, si më thonë, njëra gjë ta ndikoj tjetër. Kufit shtetëror janë që e përcaktojnë territorin. Dhe pastaj çfarë bën ti brenda këtij territori është vendim politik i yti. Po mund dalëm shumë këtu dhe natyrisht që tërësia e komunave edhe sipas kushtetutës së Republikës së Kosovës përcakton edhe tërësinë territoriale pra të shtetit Kosovës, por të kalojmë te një aspekt tjetër i cili është pra kriteri për liberalizimin e vizave, si thuhet që ka mbetur i fundit për të plotësuar dhe ideja që duke mos e votuar edhe kështu tash se të kuptohemi ju keni protestuar bashk edhe me AK-n edhe me Nismën, keni mbledhur në shkrime në peticion dhe ata sot janë për votimin, pra atyre po mjafton marrëveshja që ka ndodhur komisioni Bullisi për të dhënë votën për. Ju keni mbetur të bllokuar në pozicionin fillestar, por shpesh është ngritur çështja edhe është morale që personat cilët janë edhe në partinë tuaj, të cilët kanë siguruar për vete lëvizje të lirë, pra disponojnë me pasaporta dhe të shteteve tjera, privojnë për çfarë do arsye plotësimin e një kushti që do t'i jepte lëvizje të lirë qytetarëve të vendit. Unë mendoj që për sa i përket kësaj lidhshmërisë në mes të procesit liberalizimit vizave dhe marrëveshjes për demarkacionin, ratifikimit të saj kështu me radhë, s'pari e kemi thënë disa herë që kjo është e padrejtë dhe për mua vazhdon të mbetet e palogjikshme pse këto dy çështje mund të lidhen njëra me tjetrën sepse lidhshmëri logjike nuk kanë, po sidoqoftë është vendim i Komisionit Evropian edhe mbas është vendim i cili nuk mund të pravakthehet. Pra po them, kanë kaluar 3 vjet, gati se 3 vjet, që kur është nënshkruar marrëveshja për demarkacionin. Gjatë këtyre 3 viteve ne i kemi humb
dy mundësi mendojnë jashtëzakonisht të rëndësishme. Njëra anë e kemi humbë këtë kohë kur do duhet të ishim në biseda e negociatat vazhdueshme me qeverinë e Malit Zi në mënyrë që bashkë ta gjejmë një zgjidhje për këtë marrëveshje. Dhe tash së fundi po shihet që pak një farë sheje Mali Zi e ka dhënë që nuk e ka problem nëse prap diskutojmë për këtë dhe korrigjojnë nëse gjejmë gabime. Pra një anë Mali Zi është deri tash ka treguar pak a shumë mendoj unë një gatishmëri tyre për me diskutu. E dyta, unë mendoj që për një kohë gjatë, pra prej nënshkrimit marrëveshjes dhe ratifikimit saj nga Parlamenti i Malit Zi, Mali Zi ka qenë në një pozicion të rehatis, sepse ai nuk e kishte kurfar kriteri ratifikimin e marrëveshjes ose për përfundimin e çështjes së demarkacionit me Kosovën, për sa i përket integrimeve të veta. Mirë po tash ka pas strategjisë dhe publikimin e strategjisë për Ballkanin Perëndimor dhe antarësimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, aty në mënyrë eksplicite thuhet qartë që asnjë vend nuk mund të bëhet antar i Bashkimit Evropian pa i rregulluar të gjitha mospajtimet që i kanë me kufit me fqinjtë e tyre. Dhe në këtë drejtim, pra edhe Mali Zi të ta ketë, themun ashtu, interesim të shtuar tash që ta gjejë një zgjidhje me Republikën e Kosovës, si me sa e diu ne për çështja e fundit që kanë të bëjnë me kufit e Malit Zi. Nuk kanë çështje tjera të hapura përveç kësaj. Mali Zi ka fituar liberalizimin e vizave me kohë. Kur vjen te çështja e statusit kandidatit ose antarësimit është një stacion tjetër. E dyta ku jemi ne si Republika e Kosovës, përgjatë këtyre 3 viteve. Hajde që marrëveshja e demarkacionit ishte e pamundun të ratifikohej. A kemi bërë diçka tjetër ne si Republika e Kosovës në mënyrë që sadopak të përmirësojmë jetën e qytetarëve, duke e lënë këtë anash, se kjo nuk u ratifikohet. S'ka bërë as pushteti që i takon më tepër, por as opozita me që është marrë me një temë dhe është recikluar. Dakor. Pra, a nuk është kjo kohë e humbur, edhe a nuk do të duhej ne që të përqendrohemi në problemet reale që i kanë qytetarët e Republikës Kosovës, e të cilat jo domosdoshmërisht janë të lidhura të rast me marrëveshjen për demarkacion. Kush ju pengon ju që të arrini konsensus politik për çështjet kaq të mëdha dhe me interes për vendin? Nuk keni shprehur vullnet as i lëvizjeve të vendosje, as tash këto ditë kur jeni ndarë, nuk po shprehni vullnet të caktuar, të theksuar, pra që të arrihet, pavarësisht mund të ketë mospajtime të mëdha për çështje të tjera, për persona që kanë udhëhequr procese mbrapsht sipas jush, por megjithatë ne po e shohim se po na mbesin nder, pra shumë çështje që po na mbajnë peng si shoqëri. Jemi të fundit që s'kemi liberalizimin e vizave dhe përgjegjës janë 120 deputetët të Kuvendit të Kosovës që ose njërin ose tjetrën nuk kanë marrë vendim ta bëjnë. Po, unë mendoj që në këtë rast kemi ti quaj kështu 3 probleme madhore. Cilat janë ato probleme? Njëra anë e kemi qeverinë aktuale të Republikës Kosovës, e cila për mendimin tim është duke vazhduar avazin e krijimit të iluzioneve për qytetarët e Republikës me këtë marrëveshje për demarkacion, se kemi arritur që ta përmirësojmë sadopak atë, që nuk është e vërtetë. Pra, këto janë më shumë krijimi i iluzioneve, deklarata e presidentëve kështu me radhë, sesa që vërtet paktën besoj shone, do të kenë ndonjë efekt kush e di se çfarë për territorin. Duhet të rrëzuar në kuvend dhe pastaj duhet renegociuar. Po flas tash te sinqeriteti i qeverisë. Mendoj që një qeveri e përgjithshme do duhet të jetë edhe sinqert. Pra të dilë dhe thuaj që kjo marrëveshje ne mendojmë që gabim, kemi protestuar kundër saj, mirë po ja që jemi në një pozitë ku nuk kemi se si t'ja bëjmë ndryshe përveç se ta pranojmë dhe ta ratifikojmë, dhe në anën tjetër nuk mund ta ndryshojmë për marrëveshje. Çka do të ndryshonte në qëndrimin tuaj kjo? Jo, po them kjo do të ndryshonte sepse do ta bënte jo qëndrimin ton, po do të krijonte një dimension të sinqeritetit të zyrtarëve shtetëror, i cili është i rëndësishëm për demokracinë në vend. Si po na çon kjo një hap tutje në këtë situatë? E dyta, e kemi personin i cili e ka drejtu këtë proces edhe të negociimit të marrëveshjes, edhe pastaj e ka nënshkruar si ministri i punëve të jashtme dhe aktualisht është në pozicion e presidentit duke insistuar që të kalojë kjo marrëveshje, pra se ka në një mënyrë edhe interes personal, Hashim Thaçi, i cili në asnjë mënyrë nuk jep kurrfarë përgjegjësie, edhe pse në mënyrë implicite, siç e thash më herët, e pranon që aty ka pas gabime. Ajo kujtohet që 3 vjet ka thënë që kjo marrëveshje është marrëveshje e duhur, nuk ka asnjë lëshim penë këtë marrëveshje. Dhe tash po thotë që pas ka nevojë për përgjigje. Ja që po thoni nuk po e bëjnë ata, nuk po e bëjmë. Dhe e treta e kemi njërin prej partnerëve të koalicionit, listën serbe, e cila sillet në mënyrë absolutisht të papërgjeshme ka shi vendimeve qeveritare në këtë rast për demarkacionin. Pra ata thonë që neve ky problem nuk na intereson dhe vazhdojnë mbesin qeveri. Zoti Ymeri, cila është zgjidhja sipas jush? Pra, unë mendoj që spari konstatimi i problemeve nuk na domosdoshmërisht nuk ka sjellë zgjidhje. Për mendimin tim, është e rëndësishme që të njohim këto probleme në mënyrë që pastaj të shohim efektin negativ që këto e kanë në demokracinë dhe shtërndërtimin. Dhe pastaj vota blanko ose vota e verbër në këtë rast
për demarkacionin do të nënkuptonte asgjë tjetër përveç se vazhdimsi e kësaj tradite, do të thoya kështu, politike të papërgjegjësisë, së mos ndëshkueshmërisë edhe mos përfilljes së interesave të Republikës Kosovës. Tash, jo, alternativa do të kishte me qenë që me qenë se pas ka hapësirë për korrektime. Pse nuk po i bëjnë korrektime dhe pastaj ta ratifikojmë? Po nëse është edhe kusht për liberalizimin e vizave, duhet pritur, shkuar kështu? Jo, po pse nuk u bën deri tash korrektimet? Po s'ka pasur marrëveshje deri tash. 3 vjet kanë kaluar. Po pse që pas ka pas gabime, edhe pse që pas ka pas vullnet nga mali i zi. Pse nuk u bën këto? Mirë, tash duhesh pritur edhe 3 vjet tjera? Po nuk ka nevojë 3 vjet për korrigjimin. Ne nuk po themi që e vija kufitare duhet të rinegociohet. Nuk më përgjigjet për çështjen e lëvizjes së lirë. Keni ju pasaport tjetër përveç pasaportës së Republikës Kosovës? Po kam pasaportën shqiptare. Domethënë nuk e keni problem lëvizjen lirë. Me pasaportën shqiptare, po ka liberalizim viza për verët e Schengen. Sa deputet që prej 12-ve kanë pasaporta të tjera? Pe grupit tonë mendoj që nuk janë edhe shumë, po nuk e di saktë. Mendoj që mund të jenë edhe jo, më pak se gjysma, që kanë edhe shtetësi tjetër. Në lëvizjen vetëvendosje ka më tepër që kanë mbetur. Edhe atje duhet të jenë ashtu diçka. Nuk është ku standardi dyfisht, pra kur të gjithë thonë se ka mbetur si kusht dhe spaku mund të abstenohet, po jo të avokohet në diçka që mund të vazhdoj bllokimin e qytetarëve, të cilët ta kujtojmë kanë mbetur të fundit, pra qytetarët e Republikës së Kosovës, që se kanë lëvizjen e lirë, pra në zonën Schengen, kurse ju që vendosni për këtë nuk e keni këtë problem. Mirë, ta shtrojmë problemin kështu. Pse të mos kemi një qëndrim të përbashkët politik, ta zëmë në Republikën e Kosovës, të gjitha subjekteve politike, në të cilin insistojmë që njërën anë të bëhen korrigjimet me shpejtësinë më të madhe të mundshme, me qenë se pas ka gatishmëri edhe nga mali i zi, t'i bëjmë ato korrigjime, pastaj të vijë marrëveshja dhe në ndërkohë të përqendrohemi në përmbushjen e kriterit tjetër, që është lufta kundër krimit dhe korrupsionit. Ndoshta kjo zoti Ymeri mund të funksiononte nëse ju do ta kapnit pasaportën, ta shkyenit ose ta depononit diku, dhe të prisni me gjithë qytetarët të tjerë që të ndodh kjo. Nuk është etike që të kërkohet nga të tjerët që të shtyhet dhe ju të mos ta keni problemin e njëjtë me vuajtje të qytetarëve. Nuk po them të shtyhet. Për shembull, nëse sot kalon marrëveshja për demarkacion, apo mendoni që nesër do të udhtojmë pa viza? Ka fate që janë deri në fund vitit. Deri në fund vitit. Por nëse s'kalon? Deri në fund vitit. A mundet për shembull që të ndrohet renditja e gjërave? A mundet që ta zënë marrëveshja për demarkacion të jetë në fund e të përmbushet ky kriteri për luftën kundër krimit dhe korrupsionit, i cili ka disa hallka mace në të? A i kemi përmbush ato? A mund del sot Komisioni Evropian? Jo, a mund del sot Komisioni Evropian ta zëmë dhe të thotë që përsa i përket kriterit dytë, ne tashmë jemi të kënaqur me nivelin e plotësimit. Zonja Mogherini në vizitën e saj në Kosovë tha se merret si i plotësuar ai kriter, se është kriter i vazhdueshëm. Kështu që ka mbetur vetëm demarkacioni. Janë disa hallka mace aty. Pra i kanë edhe disa detyra që duhet i kryejnë. A do të ishte më drejtë që ju ta arsytonit këtë nëse do të hesni dorë nga pasaporti që ju siguron lëvizje të lirë? A do dukej më ferr përballë votuesve tuaj dhe gjithë qytetarëve të Kosovës, me që kështu tingëllon si standardi dyfisht? Unë mendoj s'pari që ne natyrisht duhet të angazhohemi që qytetarëve të Republikës Kosovës tu heqin vizat. Pra është përgjegjësi e institucioneve në këtë rast që një gjë të tillë ndodh. Mirë, po unë mendoj që arsyeja pse Kosova sot nuk e ka të drejtën qytetari i Kosovës të lëvizë lirshëm pa viza është për shkak të dështimeve të vazhdueshme që kryesisht kanë ardhur nga ekzekutivi, dhe nuk po dua ta shfaqsoj krejt kuvendin, po përgjithsisht është problem të ekzekutivi dhe për të cilin nuk ka pasur kur përgjegjësi. Pra çfarë po them unë është që jo ta shtyjmë procesin e liberalizimit viza, të angazhohemi që në kohë maksimale të arrijmë atë, mirë po njëkohësisht duke u siguruar që Kosova as nuk humb territor dhe duke u siguruar më në rëndësi që Kosova ka arritur përfundimisht që sistemin e aparatin e vet shtetëror ta vënë në funksion të drejtësisë edhe të luftës kundër korrupsionit e jo siç jemi tash. Keni folur edhe në fillim për rendin e gjërave, pra me nënshkrimin e deklaratës ndërmjet dy presidentëve. Pse mos e ktheni përmbys rendin e gjërave, ta votoni marrëveshjen me këtë zotimin për rishikim dhe të punoni me konsensus politik që gjithsesi të ndodhë në afat sa më të shpejt, edhe kthimi i territorit që po pretendohet ose ju besoni se është humbur, pra që të arrihet një cak dhe pastaj të luftohet për tjetrin. Kështu as nuk e kemi sigurinë se do të korrigjohet
në një periudhë të shpejt, por e kemi sigurinë që pa u plotësuar si kriter nuk do të ketë liberalizim vizash, kurse ju së bashku me gati gjysmën e deputetëve të Kuvendit të Kosovës nuk e keni problemin e lëvizjes lirë, me s'keni pasaporta tjera. Së mendoj që problemi nëse ratifikohet marrëveshja, atëherë më korrigjimet janë gati se të pamundura, sepse tashmë e ke pranuar dhe korrigjimet do të jenë minimale. Nëse pas ka hapësirë për korrigjime, pra nëse edhe Mali i Zi e pas ka parë ose mundësinë që mund të ketë gabime dhe rrjedhimisht janë të gatshëm për me fol, atëherë më mirë është që me bë këtë para ratifikimit dhe pastaj ta ratifikojmë marrëveshjen ashtu siç vije me korrigjime, edhe do të jetë mbyllur si temë për herë. Në anën tjetër konsideroj që kjo, nëse deputetët kanë liri të lëvizjes edhe të drejtë lëvizjen, ata që kanë dy shtetësi e kështu me radhë, ka shi qytetarëve, natyrisht që konsideroj që të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës edhe kanë nevojë, duhet ta kenë këtë drejtë. Dhe në këtë drejtim duhet që institucionet e Republikës Kosovës të ndërmarrin të gjitha masat në mënyrë që kjo të realizohet. Mirë po, këtu duhet një gjë ta kemi parasysh. Në asnjë mënyrë nuk mendoj që i sjellin kurfar dobi e Republikës Kosovës nëse vazhdojnë duke kriju ose duke ushqyer iluzione të cilat janë të pararealizueshme. Pra, liberalizimi i vizave për qytetarët e Republikës Kosovës nuk po them që është i pararealizueshëm, as që nuk mund të ndodhë. 78 deputet Kuvendit të Kosovës, gati 2/3 po besojnë që është në rregull. Mendoj që njëjta gjë është edhe në ekzekutiv dhe edhe kjo duhet përmendur. Dhe dështimet më të mëdha që i kemi në procesin e liberalizimit të vizave vazhdimisht dhe zakonisht kanë ardhur nga ekzekutivi. Dhe mendoj që ka gjasa që dikush nga 12 deputetët e grupit të pavarur të deputetëve ta votoj? Jo, ne kemi qëndrimin unik dhe do kemi qëndrimin unik për sa i përket kësaj marrëveshje edhe në vazhdimsi. Po çfarë dua të them është që duhet ta kemi parasysh që ta zëm për mua është më e rrezikshme dhe më e dëmshme për qytetarin e Republikës Kosovës nëse krijohen iluzione të paqena, sesa që t'ua tregojnë të vërtetën edhe pastaj bashkë të angazhohemi në mënyrë që të ndryshojmë rrethana që do ta sillin një të mirë për qytetarin e Republikës Kosovës. Dhe mendoj që kjo është e vlefshme edhe në procesin e liberalizimit të vizave. Çka nëse sot kalon demarkacioni, edhe nesër pastaj na thuhet që ka shumë punë në luftën kundër korrupsionit dhe pastaj ekzekutivi siç është sjellë deri tash me papërgjegjësi karshi kësaj çështje, të vazhdojmë me të njëjtën papërgjegjësi. Mirë, por atëherë do të jetë problemi. Fokusi do të jetë aty që të luftohet korrupsioni dhe tash po maskohet me këtë kriterin tjetër. Mirë, po aty do të jemi në rrethon tjetër. Kemi pranuar një marrëveshje të dëmshme. E kemi vendosur një precedent të rrezikshëm. Për sa i përket territorit, nuk kemi liberalizim të vizave, edhe vazhdojmë me pas një qeveri të papërgjegjshme karshi kësaj çështje. Dhe çka ndodh kur të mësojmë që qeveria është e papërgjegjshme karshi kësaj çështje, prapë do të jemi në një moment ku do të kërkohet që për hir të emergjencës së situatës ta harrojnë një herë për një herë ndëshkimin dhe përgjegjësinë politike. Prandaj po mendoj që kjo duhet thyhet që tash, është dashur të thyhet që dje. Pra duhet të kalojmë në një modus tjetër të veprimit institucional. E ai veprimi institucional është përgjegjësi e plot karshi punëve tua. Qoftë që i ke bërë gabimet me vetdije apo pa vetdije, që rëndësi ka. Dhe e dyta është që kjo kulturë, ose më mirë them fenomen, traditë mos ndëshkueshmërie në institucionet e Republikës duhet të përfundojë një herë për gjithmonë. Kjo nuk është vetëm këtë rast. Te korrupsioni ke të njëjtën gjë. Sa raste korrupsionit janë raportuar me qindra herë nëpër media dhe nuk ka kurfar ndëshkimi. Për shembull, rasti Toka përfundoi hetimin ose paktën Euleksi u tërheq nga rasti ala autoriteteve vendore. Sot lexova që kanë përfunduar hetimet nga Euleksi për rastin Medikus. Shumë raste të korrupsionit në Republikën e Kosovës janë hetuar dele në një fashkallë dhe pastaj janë në 25 minutat e para këtij emisioni me një nga liderët e opozitës, në vend se të diskutonim për këto, po duhet të vazhdojmë diskutojmë për një temë që po diskutojmë tash e 3 vjet. Po them pse po në të njëjtën mënyrë, pra edhe ju po kontriboni që të jepet një hapësirë e lirë. Unë thash fillim, hajde po merrem me korrupsion. Në momentin që të përmbushim këtë kriter, liberalizimi, marrëveshja për demarkacion, po është çështje akti. Ajo mund të përfundojmë 5 minuta. Kjo është proces. Dorëzoni pasaportat e tjera. Kjo është proces. Gjithë jemi të barabartë dhe gjithë po fokusohemi vetëm në një çështje. Por kështu është megjithatë standardi dyfirës që është parë nga shumë qytetarë. Por a bën vetëm një ndërhyrje këto. Unë tregova që ka edhe deputet, edhe në grupin tonë, edhe në grupin e vetëvendosjes, edhe gjithandej nëpër Kuvendin e Republikës Kosovës, që e kanë vetëm një pasaportë. Por ata janë kundër demarkacionit. Por nuk është kjo çështje hipokrizie siç po e paraqit. Kjo është çështje parimi. Në rregull, por nuk është nuk duhet të diskutohen si ata që i kanë 2 dhe që janë më të zëshmit për mos tu liberalizuar. E ata që kanë vetëm 1? Është parimore. Në rregull. Në rregull, po. Vetëm gjysma gati i kanë 2. Pse nuk pati kundërshtim me gaz sot?
Po mendoj që kjo çështja e protestës sonë, e cila mos të harrojmë asnjëherë ka qenë protestë për 2 projekte madhore, jo vetëm një. Pra kundër zajednicës që ka qenë problem shumë më i madh dhe kundër marrëveshjes për demarkacionin, i cili ka problemet e veta siç e përmenda, ka qenë në një fazë të caktuar në të cilën edhe përmes gazit letjes ne kemi arritur që të spostojmë tonë kohë dhe të paraqesim ato pra në dritën e vërtetë të tyre. Dhe mendoj që shumë veprime institucionale që kanë ndodhur edhe karshi marrëveshjes për bashkësinë e komunave me shumicë serbe dhe në anën tjetër karshi demarkacionit kanë ndodhur për shkak të kësaj proteste, ose më mirë thënë edhe për shkak të kësaj proteste. Dhe në këtë drejtim konsideroj që kjo lloj protestës e ka arrit efektin e vet. Dhe konsideroj që efekti sot nuk do të ishte i njëjtë, sepse sot e kemi po e shohim në Kuvendin e Republikës Kosovës më shumë se 40 deputet të cilët e kundërshtojnë marrëveshjen për demarkacion. Dhe mendoj që një kundërshtim i tillë vjen edhe për shkak të protestës së atëherë. Prandaj unë konsideroj që nuk ka më vend hapësirë për një protestë. Nuk janë 40 me lista serbe, aty është për çështje të tjera që ata për arsye tjera, po natyrisht, por ke edhe deputet nga koalicioni i qeverisës të cilët sot kanë qëndrim kritik karshi marrëveshjes për demarkacionin, edhe pse mbase mund ta votojnë për. Dhe në këtë drejtim ishit bashkë ju me dërgimin e peticionit bashkë me deputetët e televizijës vendvendosjes? Jo, ajo ka qenë se të kështu veprim i deputetëve të televizijës vendosje. Ne tash jemi si grup i ndarë dhe ne metodat e qëndrimit tona politike i përcaktojmë si të ndarë. S'do të bën ju, ndoshta do t'ju duhet të ktheheni pas këtij emisioni me që jemi drejt për drejt në seancë, nuk do të ketë ndonjë aksion, veprim, tentim për ndalje fizike? Ne do të votojmë kundër marrëveshjes në këtë fazë dhe në këtë gjendje për shkak të atyre arsyeve që i dhash, dhe me kaq kundërshtimi i ynë ka shik kësaj marrëveshje përfundon si grup parlamentar. Pse e bët grupin parlamentar? Pse nuk u morët vesh? Kishte pra edhe insistime që gjehet një zgjidhje, duket se përfundimisht u ndan rrugë përfundimisht. Pse ishte aq e vështirë? Mendoj që aty kemi pasur jashtëzakonisht shumë probleme të mëdha në brenda lëvizjeve vendosje, të cilat kanë zgjatur për një kohë gjatë dhe veçanërisht kanë marrë një përmas jashtëzakonisht shqetësuese në kohën e fundit, dhe mendoj që në kësaj lloj mjedisi që u krijuan në lëvizjen vendosje, i cili i ngjante çka do tjetër përveç demokracisë, mendoj që veprimi politik në asnjë kushte u bë i pamundshëm për një pjesë tonën, pra për 12 deputet sa kemi dalë në grupin parlamentar, dhe bashkërisht vendosëm që ta krijojmë një grup 3 parlamentar në mënyrë që ta kemi hapësirën tonë politike dhe idetë tona politike, programin tonë politike, besimet tona politike të shprehim në mënyrë të ndarë dhe ndryshe nga lëvizja vendosje. Pra, për atë se tash ku ka qenë probleme, mendoj që është folur shumë dhe kanë folur edhe vetë të tjerë. Çka cënoi demokracinë, se fat nuk ishte vetëm demokratike, nuk ishte. Çka cënoi atë demokracinë? Aty ne në lëvizjen vendosje për një kohë gjatë kemi funksionuar, mbase jo në mënyrë të përkryer, po jemi mundu vazhdimisht që ta kemi një parim organizativ. E ajo është që, siç e ka thënë George Orwell në librin e tij, të gjitha kafshët janë të barabarta. Me kalimin e kohës doli një iniciativë që kësaj fjalie të jashtojmë edhe pjesën tjetër, por megjithatë disa janë më të barabarta se të tjerët. Dhe për mendimin tim kjo është për mua pak është e patekalueshme, sepse unë mendoj që brenda një organizate politike e cila edhe propozon dhe garanton barazi për shoqërinë, do duhet që këtë barazi ta nisë prej vetes, dhe lëvizja vendosje me kalimin e kohës ka filluar që ta shmang këtë për shkak të, si të them kështu, vullnetit të disa prej njerëzve aty, dhe pastaj kjo ka krijuar një situatë të papërballueshme në të cilën kemi pasur edhe metoda të eliminimit politik e degradimit publik përmes shpifjeve, gënjeshtrave kështu me radhë, dhe në anën tjetër metoda të krijimit të një atmosfere intimidimi në të cilën nuk mund flitet më për demokraci. Pra ka një lloj përqendrimi të konceptit politik të lëvizjeve vendosje, jo në program, po në njeri. Dhe kjo është devijim për mendimin tim i jashtëzakonshëm që mund ta ketë një subjekt politik i cili është ndërtuar në bazë të parimeve të tjera. Keni dëgjuar ata që s'po pajtohen me ju, pra kryesisht ata që kanë mbetur në lëvizje vendosje, thonë se ky është një egzagerim, me zoti Kurti, pavarësisht mendimit të tij personal, ai asnjë vendim nuk e ka marrë pa u konsultuar me gjithë anëtarët e tjerë të kryesisë. Pra, dhe duke qenë se ju keni qenë vetë kryetar, pra ka qenë sekretari aty, 2-3 nënkryetar tash dolën në grupin tjetër, si ka mundur ai ta bëj këtë ose
tjetas i fuqishëm në qëndrimit e veta ose vendimet i imponoj as shumë, kur e ka pas këtë siguresën në anën tjetër që keni qenë ju? Po mendoj që përgjigja më e mirë në këtë pyetje mendoj që është tash. Do të thonë nëse shes si funksionon lëvizja e vendosjes tash, veçanërisht pas daljes sonë, e shes që ka një përqendrim të jashtëzakonshëm në Albin. Në Albin Kurtin, sekretari i lëvizjes së vendosjes, dhe praktikisht sot lëvizja e vendosjes është një njeri. Pra, Lëvizja e vendosjes është një njeri. Organizata praktikisht është shndruar në lloj zgjatimit të Albinit si kryetarit saj. Që mendoj që është mbase do të funksionojë ashtu, ka edhe parti tjera që funksionojnë ashtu, por për mendimin tim lëvizja e vendosjes as nuk ka qenë e nisur si e tillë, e aq më pak nuk ka dashur edhe nuk ka pasur nevojë që të shndrohet në një të tillë. Po sidoqoftë tash aty janë ata antarë të lëvizjes së vendosjes, qofshin deputet, antarë kryesie kështu me radhë, të cilët do ta përcaktojnë kursin e vet politik dhe unë shfrytëzoj rastin tash që për herë parë mbase publikisht të uroj edhe sukses edhe punë të mbarë Albinit në drejtimin e lëvizjes së vendosjes. Mendoj që nuk e keni uruar personalisht kur zgjedhur kryetar? Po nuk kemi pasur shumë kontakte kohëve të fundit. Se keni uruar? Unë mendoj që e kemi pasur një përvojë jashtëzakonisht mirë në 12 vjeçarin sa kemi qenë bashkë në lëvizjen vendosje dhe në anën tjetër konsideroj që lëvizja vendosje e atëhershme i ka sjellë një dobi jashtëzakonisht të madhe funksionimit institucional demokratik e të organizimit qytetar në Republikën e Kosovës. Natyrisht që ne kemi pasur përsynim bashkarisht që ndryshe të bëjmë politikë, fatkeqësisht që disa prej nesh vendosën që ta bëjmë politikën e ngjashme me tjerët dhe në këtë drejtim unë çka i bie politika e ngjashme me tjerët? Po si funksionim organizativ, pra siç e thash, përqendrimit e lideri e jo programi dhe këto çështje tjera të cilat më shumë e bëjnë tash vendosjen ose rrezikojnë ta bëjnë vendosjen të ngjasoj më shumë subjekteve tjera që kemi parë në Republikën e Kosovës. Vendosja tash i ngjason AK-s, po them që nismës PD-k-s. Nëse vazhdohet në këtë rrugë unë shoh këtë trend të zhvillimit deri në ngjasimin me to. S'po them që tash është, po nëse vazhdohet me këtë rrugë atëherë ky do të jetë përfundimi. Uroj që mos jetë ashtu. Unë konsideroj që për Republikën e Kosovës edhe veçanërisht politikbërjen të ka nevojë që të kemi qasje tjetër. Edhe grupi ynë parlamentar do ta ketë këtë qasje tjetër. Pra ne do të vazhdojmë të mbetemi një grup parlamentar i cili nuk bazohet në emrat përveçëm e në njerëz, po më shumë në ide, në koncepte edhe në propozime. Pra ne do të jemi grup parlamentar i cili do të përqendrohet në punën tonë kuvend. Do të flasim edhe këtë, vetëm të mbesim edhe pak çaste. Ju besoni se mës ka zëra që mund të kundërshtojnë zotin Albin Kurtin në lëvizjet vendosje? Që thatë se zoti Kurti është zgjatim në partitë? Unë mendoj që ka zëra në lëvizjet vendosje që do të kundërshtojnë, unë mendoj që hapësira po reduktohet për të kundërshtuar, sepse natyrisht që fjala nuk të cënon ashkus, mirë po nëse fjala edhe mendimi ndryshe nuk gjejnë kurfar hapësire për të realizuar brenda një subjekti, atëherë kjo është sikur me ta cënu fjalën e lirë. Dhe ju nga përvojat juaj, duke e njohur lëvizjen vendosje, keni qenë kryetar, ju besoni se do të jetë e vështirë kjo? Unë me sa po e shoh, domethënë kohëve të fundit çka ka ndodhur, po flas që e thash në fillim, lëvizja vendosje nuk ka qenë për herë të tillë, po është bërë të tillë kohëve të fundit për shkak të insistimit të një grupi të njerëzve edhe të Albinit që ta ketë këtë kontroll përmbi organizatën, të cilën arsye për cilën se kanë kuptuar për. Dhe mbase edhe nuk ka më kohë për ta kuptuar. Po sidoqoftë, konsideroj që natyrisht që në skenën politike do të ketë për herë njerëz të cilët mbase kanë nevojë për lider. Edhe do të ketë njerëz të cilët kanë nevojë që të lidhen për idenë dhe të kontribuojnë në një ide të caktuar. Dhe mendoj që kjo lloj ndarje në politikën e Kosovës është e rëndësishme të ndodhë. Unë mendoj që gjëja më e rëndësishme për politikën në Republikën e Kosovës sot është që ta kemi një politikbërje e cila bazohet në idenë, përgatitjen profesionale, vullnetin politik, mbas edhe karizmën e njerëzve që merren me politikë e jo që legitimitetit na vijnë nga një kohë tjetër. Dhe skena politike e Kosovës për një kohë gjatë ka qenë ngulfatur nga njerëz të cilët legitimitetin e kanë pasur prej një periudhe tjetër. Shumë të rëndësishme, jashtëzakonisht të vështirë. Jo, Albini është tjetër lloj politikanit, mendoj unë, mirë po i ka, si më thon, dimensionet dyjave. E ka edhe legitimitetin e të nëlleta, angazhimin e vet politik, dhe pastaj angazhimin e vet politik pas luftës. Po i kemi këta tjerët
Razëm veçanërisht ata që vijnë prej krahut luftës, po që besa në Lidhjen Demokratike të Kosovës, e cila drejtohet pikërisht nga njerëz të cilët këtë legitimitetin politik e kanë gjatë viteve të 90. Dhe mendoj që kjo krijon një farë pabarazie për qytetarët e Republikës, sepse jo secili qytetar i Republikës sot, veçanërisht ata që janë më të rinj moshë, nuk mund tash të kthehen në 90-tat edhe të marrin legitimitet politik. Që nga ndërheqja juaj si kryetari i lëvizjes vetëvendosje nuk keni folur me zotin Kurti? Kemi pasur biseda të shkurtra për çështje politike, për shëndetje kështu me radhë, por nuk kemi folur më gjermë për këtë punë. Në momentin që kam vendosur që bëhem të si deputet dal nga grupi parlamentar i lëvizjes vetëvendosje, më kam filluar shumë të mendoj për atë se çfarë do duhet bënim ne si grup parlamentar dhe cili do të jetë koncepti e programit ynë politik, dhe rrjedhimisht tash me lëvizjen vetëvendosje na bashkon e kaluara dhe mund të na bashkojë pajtimi në ide çështje të caktuara. Mirë, po nuk mund tash të jemi bashkë siç kemi qenë përpara. Do shkojmë në blok reklamash, do kthehemi me idenë dhe zhvillimin e grupit tuaj parlamentar në pjesën e dytë. Çndroni me ne. Rubikon sonte ish kryetari i lëvizjes vetëvendosje, tash njëri nga deputetët e grupit të deputetëve të pavarur, zoti Visar Ymeri. Zoti Ymeri, po ju thonë se nuk keni marrë strukturë, nuk keni mbështetje, jeni vetëm 12 deputet, 2 kryetar komunash, ndonse zoti Shpendameti nuk ka treguar se është me ju, vetëm ka dhënë ndërhesje nga lëvizja vetëvendosje, ju ka quajtur pra faksion, ndarje në pjesën e sipërme, por jo edhe në strukturë. Si i përgjigjeni? Po mendoj që këtu gjëja më e rëndësishme do duhet të ishte se çfarë bën ky grupi të pakënaqëve të cilët e kanë dalë nga lëvizja vetëvendosje për arsye edhe konceptuale dhe qasjes metodës organizative e veçanërisht perceptimit të demokracisë brenda një subjekti politik. Dhe mendoj që ajo se çfarë do bëjmë ne në të ardhmen, në të tashmen, me grupin tonë parlamentar do të jetë përcaktuese për qëndrimin tonë politik e suksesin e admirimin e këtij qëndrimi politik. Dhe konsideroj që organizatat politike krijohen, themelohen në bazë të bindjeve të caktuara, të cilat i përqafojnë si udhërrëfyes edhe ideologjik edhe organizativ. Dhe në këtë drejtim konsideroj që ka një potencial të jashtëzakonshëm pra të deputetët e kryetarët e komunave, cilët tashmë kanë lëshuar lëvizjen vetëvendosje dhe me të cilët natyrisht që angazhimi politik do të jetë përveç se kënaqësi edhe shumë i dobishëm konsiderojnë për qytetarët e Republikës Kosovës dhe për shkak të idesë dhe vendimit tashmë toni që të përqendrohemi në adresimin e çështjeve jetike dhe të atypëratyshme politike që e përmirësojnë jetën e qytetarëve. Është me ju zoti Shpendameti? Po Shpendi ka dalë për pak a shumë të njëjtat pakënaqësi që i ka pa ai të ndodhi në lëvizjen vetëvendosje dhe natyrisht që Shpendi edhe në të ardhmen do të jetë sigurisht bashkë me neve. Ne natyrisht jemi në diskutime të asaj se çka do të bëjmë. Pra aktualisht ekziston grupi parlamentar. Dhe Shpendi e qëndroni duke mos qenë deputet nuk mund të jenë antar të grupit parlamentar. Mirë, ne jemi në diskutime për të ardhmen tonë në politikë dhe kjo edhe pse është diskutuar, është duke u diskutuar, nuk ka marrë ende një formë të re. Në momentin kur të kemi formën e re, atëherë do ta shohim dhe kush do të jenë pjesë e asaj. Unë konsideroj që përveç këtyre aktualve, pra që kanë qenë. Por ju besoni se zoti Shpendameti dhe qëndron Kastrati do të jenë me ju? Besoj që po natyrisht dhe jo vetëm ata. Unë mendoj që është shumë e rëndësishme që të kemi sa më shumë njerëz profesionistë, njerëz të interesuar që të angazhohen në politikë, u bëj ftesë që ta bëjnë këtë përmes këtyre diskutimeve tona fillimisht dhe pastaj përmes një konkretizimi tonë në të ardhmen, sepse mendoj që sipari Republika e Kosovës ka nevojë për një subjekt politik i cili nga perspektiva socialdemokrate dhe majt i jep një këndvështrim edhe zgjidhje problemeve të shumta me cilat ballafaqohen qytetarët e Republikës Kosovës dhe në anën tjetër që e
rrit interesimin e përqendrimin e energjive të qytetarëve të Republikës Kosovës në edhe avancimin, zhvillimin e sovranizimin e Republikës Kosovës, duke u bazuar në parimin e shtetit qytetar, i cili është domosdoshmërisht i nevojshëm për Republikën e Kosovës, dhe në të cilin do të krijohej njëkohësisht edhe hapësira e barabartë për gjithë qytetarët, pavarësisht përkatësive të tyre, qofshin ato kombëtare, fetare, përcaktimeve tjera. Etnike? Kombëtare, thash, pra po. Domethënë, pavarësisht përkatësisë kombëtare, të gjithë qytetarët në Republikën e Kosovës duhet të jenë sipari qytetarë dhe të jenë barabartë si qytetarët e Republikës së Kosovës. Konsideroj që Republika e Kosovës është republikë e cila është dizajnuar keq edhe për shkak të kësaj arsye. A besoni se ju që keni dalë, e keni marrë edhe mbështetjen që keni pasur votat, antarësinë, mes e thash edhe më herët, po thuhet se ju pa Albin Kurtin, siç keni parë, nuk do të fitoni më, madje nuk do ta kaloni as pragun. Besoni që është ndalë lëvizja vetëvendosje edhe me fuqim politike njëra është e ju? Mendoj që natyrisht këtë në fund do ta tregojnë zgjedhjet, po unë mendoj që po. Mendoj që një pjesë e simpatisë për lëvizjen vetëvendosje e elektoratit të lëvizjes vetëvendosje tash do të jenë të fokusuar ka grupi i ri parlamentar, sepse edhe elektorati i lëvizjes vetëvendosje e veçanërisht rritja e tij në vitin 2017 është bërë për më shumë se një arsye. Dhe nuk mendoj që secili votues i lëvizjes vetëvendosje e ka pas vetëm një arsye në kokën e vet pse ka votuar lëvizjen vetëvendosje. Dhe në këtë drejtim konsideroj që preferencat e njerëzve natyrisht do ndryshojnë. Mirë, po kjo do të shihet shumë më qartë në momentin kur grupi jon parlamentar dhe pastaj armja jon politike fillon ta paraqesë këtë aspektin pozitiv. Mendoj që deri tash është diskutuar shumë, mendoj që tepër është diskutuar për këtë aspektin negativ. Pra pse po dalim nga lëvizja vetëvendosje, kush ka drejt, kush po thotë vërtet në kështu me radhë, dhe tash është koha që me intensitet të shtuar të flasim për atë se çfarë ne përfaqësojmë dhe çfarë ne propozojmë për Republikën e Kosovës, veçanërisht zhvillimin ekonomik e aspektin e mirëqenies sociale, e cila domosdoshmërisht duhet të instalohet në Republikën e Kosovës dhe e cila bëhet përmes mekanizmave institucional në shërbim të mirëqenies së gjithë qytetarëve. Mendoj që kjo është kuti matës i cili po bëhet për çdo herë më e rëndësishëm se si një proces zgjedhor, dhe në anën tjetër është edhe dimensioni sipas të cilit funksionojnë partitë moderne politike në Evropën perëndimore. Ju kanë akuzuar se po taktizoni, pra se ka qenë edhe dorëheqjet forme presionit ndaj zotit Kurti për mos e lejuar ata që të kandidojë, kanë thënë se është jo e drejtë, pra që dikujt ti privohet e drejta që të kandidoj me program për kryetar të subjektit politik, edhe veçanërisht mes ka qenë një nga bashkëthemeluesit ose themeluesi kryesor, por edhe që ju dolet me grup parlamentar, por jo si që jemi mësuar në Kosovë që të shpallni edhe subjektin e ri politik. Pra, nuk dua të bëj krahasime, por ne kemi parë, është ndarë, ka pas qëndrime të ndryshme, LDK-ja, ka lindur LDD-ja, ka dalë qëndrimet ndryshme nga PDK-ja, doli nisma për Kosovën, e kështu me radhë. Ju ende ju shkuat në një formë krejt tjetër. Çka po ju privon që ta bëni hapin, ta themeloni subjektin politik? Asgjë nuk më na privon. Në çfarë po them është që njëherë duhet diskutojmë, të dakordohemi dhe kur jemi në një vijë pastaj të konsoliduar edhe për të ardhmen, jo vetëm për aktualitetin, si grup parlamentar që funksionojnë bashkë, mirë, po duhet ta kemi dakordancën edhe si të funksionojnë në të ardhmen dhe pastaj të themelojnë. Po jemi në diskutim, nuk po them që ka mos pajtime, mirë, po jemi në diskutim dhe këto diskutime mund të marrin pak më gjatë. Jo shumë gjatë, mirë, po sidoqoftë kjo kur prisni ju që të shpallni subjektin e ri politik? Po mendoj që kjo do të jetë çështje brenda mbase ka fundi i muajit tashëm ose ka mesi i muajit maj, kur përfundimisht do të dalim me një fillim, them kështu, të konsolidimit të një subjekti të ri me program të vetin, me emër të vetin, kështu me radhë. Paktën kjo është vendosur për emrin? Kishte me qenë edhe dëshira ime, edhe vullneti im dhe jam i angazhuar për këtë dinamik, ta quaja kështu, të çështjes edhe të ngjarjeve të caktuara që duhet të ndodhin. Po konsideroj që kjo puna e subjektit të ri dhe nëse ajo duhet të formohet menjëherë, mendoj që nuk ka arsye për të ngutur
sepse më mirë është që ta bëjmë një subjekt të kompletuar dhe me një ide të qartë, koncept të qartë politik, se sa ta bëjmë një subjekt ku kemi emra njerëz që mendoj që arsyeja pse këto tjerat janë formuar gjatë shpejt është se aty nuk ka pasur diskutime përveç se kush është kryetari, kush është sekretari. Ndërkohë që ne kjo është ndryshe. Pra ne jemi duke folur për kornizat tona programore, kornizat tona ideologjike, qasjen që kemi ka shi probleme të ndryshme dhe pjesë të tyre do të shihen në punën e grupit parlamentar që kemi quajtur aktualisht grupi deputetëve të pavarur. A ka gjasa që dhe dikush nga deputetët aktual të lëvizjes vetëvendosit të bashkohet? Unë mendoj që ka ende njerëz të pakënaqur në lëvizjen vetëvendosje, të cilët mbase tash për tash kanë vendosur që pakënaqësinë e tyre ta manifestojnë ndryshe, mirë po konsideroj që duke u ngushtuar hapësira aty, mendoj që gjasa do të rritën për një gjë të tillë, nuk është se kam ndonjë informatë nga dokush ose në një emër të përveçshëm, mirë po unë shfrytëzoj rastin që të bëj thirrje të gjithë atyre të pakënaqurve që të bëhen pjesë e një iniciative të re, e cila natyrisht që do ta ketë një të ardhme të mire të ndritur politike, duke pasur parasysh edhe vullnetin, edhe aftësinë, edhe gatishmërinë, edhe sinqeritetin e njerëzve që aktualisht janë përfshirë në këtë projekt. Një doli, por nuk ju bashkua ju, zonja Donika Kada Bujupi shkoi në AAK. Ta shpati edhe nga të tillë që thanë ju fare as nuk e kritikuat, as nuk folet për të. Çka ndodhi? Po mendoj që ai ka qenë vendimi i Donikës që ka dalë nga vetëvendosja për të kthyer aty ku ka qenë më herët pra në Aleancën për Armërinë e Kosovës. Mendoj që ka qenë vendim i gabuar, por sidoqoftë nuk jam këtu që ta gjykoj veprimin e saj dhe në këtë drejtim konsideroj që megjithatë do të kishte më qenë e pritur që njerëzit në politikë ti kanë bindjet e tyre më të ngurta dhe më të vendosura se sa që kanë njëherë shihet. Ka diskutuar me ju që do të kthehet? Po unë kam dëgjuar atë ditë, domethënë që Jo më herët. Jo më herët, atë ditë kam folur me Donikën dhe më ka thënë për vendimin e saj. I uroj sukses gjithsesi në punën e saj në të ardhmen, shpresoj dhe në një farë mënyrë dhe do të kisha dëshirë që Donika të mbetet besnike e parimeve politike për cilat është angazhuar edhe ka folur dhe për cilat ka vepruar, mendoj në jashtëzakonisht mirë për një kohë gjatë. 12 të tjerët jeni unik, do të jeni pjesë e subjektit të ri politik, apo dikush mund 12 të tjerët jemi pjesë e grupit parlamentar, kemi qëndrime të përbashkëta, i diskutojmë gjërat dhe e konsolidojmë qëndrimin tonë për sa i përket çështjeve të saktuara dhe jemi njëkohësisht në diskutimin edhe me njerëz të tjerë për sa i përket formës, momentit, dukjes subjektit të ri politik, në rast se vendosim gjithë bashkërisht ta bëjmë një gjë të tillë. Ju kanë sulmuar duke ju quar të korruptuar, që po i nënshtroheni krimit, se në dhe në komunën e Prishtinës do të mbisundoj tash krimi, pra janë figura të larta me ndikim në lëvizjen vetëvendosje. Si i përgjigjen? Mendoj që në farë mënyre ka pasur mundësi nga njerëz caktuar brenda lëvizjes vetëvendosje që këtë dalje të një numrit deputetëve nga grupi parlamentar i lëvizjes vetëvendosje dhe nga lëvizja vetëvendosje në përgjithësi ta menaxhojnë ndryshe, më shumë maturi dhe në një farë mënyre ta përdorin si moment reflektimi për atë se çfarë pas ka qenë në lëvizjen vetëvendosje aq e patekalueshme si problem në mënyrë që i pas ka shtyr këta njerëz që ta shohin lëvizjen vetëvendosje dhe kjo do të kishte më qenë për mendimin tim shumë e dobishme veçanërisht për lëvizjen vetëvendosje në nivel të vetkritikës. Pra ti adresojmë çështjet të cilat pas kanë shkaktuar një pakënaqësi kaq të madhe tek këta njerëz të caktuar. Mirë, po ata kanë zgjedhur një rrugë tjetër që mendoj që është rrugë edhe infantilitetit politik dhe në anën tjetër që është përfaqësuar një dimension jashtëzakonisht të dëmshëm për mendimin tim të inatit në politikë. Pra nëse je me mua, je më i miri, nëse nuk je me mua, atëherë je kundër meje dhe je armik. Konsideroj që kjo është... Edhe pse kjo ka qenë bukur e vërtet edhe gjatë kohës kur keni qenë ju antar i lëvizjes vetëvendosje, pra... Po, që ne kemi tentuar vazhdimisht që të adresojmë këtë çështje. Unë e thash edhe më herët, edhe kur kam qenë unë antar, edhe kur kam qenë unë kryetar, nuk është se kemi funksionuar në mënyrë të përkryer. Mirë, po kemi tentuar sa më shumë që të adresojmë këtë çështje në mënyrë që të reduktojmë. Se tash po thuhet lincimet që po ju bën ju kanë qenë lincime që ja keni bërë ju tjerëve vite me radhë. Është e vërtetë, mirë, po ta shohim tash historikun e lëvizjes vetëvendosje, zhvillimin e lëvizjes vetëvendosje, mendoj që në kohën e fundit ka pasur një maturim të sjelljes politike të lëvizjes vetëvendosje në përgjithësi me përjashtime të rasteve individuale të cilët
si me thonë, e kanë shpesh herë kanë egzageruar e tepruar kështu me radhë. Mirë, po unë si kryetar i kam bërë disa distancime nga anëtarë televizijve vendosur për shkak të këtyre sjelljeve. Apo jo. Pra që janë bërë karshi personave të caktuar. Dhe në këtë drejtim konsideroj që kjo ka qenë një prej elementeve ku është treguar në fakt që lëvizja vendosje ka struktura drejtuese, në këtë rast kryetari, po edhe kryesia të tjerë, të cilët i trajtojnë të çështje me maturi dhe e marrin një pjesë të përgjegjësisë për sa i përket këtyre shkarjeve që kanë qenë megjithatë shkarje individuale. Një gjë e tillë nuk po ndodh tash. Një gjë e tillë nuk po ndodh. Për shembull, aktualisht ato linqimet, sharjet, fyrjet edhe plasimi i shumë të pavërtetave, shpifjeve në publik, jo që nuk ndëshkohen, jo prej të cilave nuk distancohet, po në një farë mënyrë dhe inkurajohen nga figurat publike dhe kryesore të lëvizjeve vendosje, që është përkeqësardhje mendoj unë, dhe në anën tjetër po e shkatron diskutimin publik në Republikën e Kosovës. Inkurajon edhe nga zoti Kurti? Nuk thash që nga zoti Kurti, unë thash që kam parë edhe disa statuset të antarët kryesisë të cilët pak a shumë janë të ngjashme me ato që por keni shkruar që zoti Kurti do të mund t'i ndalte nëse do të dëshirante. Unë mendoj që po, Albini po ta kishte vullnetin do të mund t'i ndalte, qoftë duke i distancuar nga ata, qoftë duke e pasur një qasje këtë tjetër karshi ta zëm personaliteteve për cilët është folur, ose karshi ngjarjeve për cilat është folur. Po fatkeqësisht ai nuk e ka pasur dhe nuk e ka bërë asnjëherë. Çka do të dalloni ju nga lëvizja vetëvendosje? Janë disa pra që janë diskutuar shumë, pra çështja e bashkimit me Shqipërinë, çështja e simboleve shtetërore. Këto dyja i keni qartësuar, do të vazhdojnë njëjtë si me lëvizjen vetëvendosje apo do të ndryshojnë? Shumë s'pari mendoj që është një kohë gjatë që kur përvoja ime personale dhe besoj edhe e të tjerëve në për studiot televizive vazhdimisht diskutojmë çështje të cilat për mendimin tim janë të rëndësisë dytësore, ka shi probleme madhore që i ka Republika e Kosovës. Dhe kisha pas dëshirë që ta kemi. Janë shtyrë përpara shumë nga ju. Sidoqoftë, kisha pas dëshirë që ta kemi një rast ku diskutojmë për atë që për mendimin tim është çështja më problematike që Republika e Kosovës e ka sot. Dhe kjo shtrihet në dy rrafshe. Unë mendoj që sovranizimi politik është problemi më i madh që ka Republika e Kosovës, i cili është, si më thënë kështu, i ndërlidhur jo vetëm me kontrollin mbi territorin, po edhe një qeverisje efektive, edhe në anën tjetër një dizajnim kushtetues që do t'ja mundësonte Republikës Kosovës të funksionojë si republike qytetarët barabartë, dhe në anën tjetër kjo pastaj do të prodhonte edhe një mjedis të një zhvillimi ekonomik i cili do të përkthehej në mirëqenien e qytetarëve. Sa atëherë aq shumë na keni përplasur turin çështjen e bashkimit? Unë mendoj që na keni pyetur shpesh. Edhe ju kemi përgjigjur. Po sidoqoftë. Se si kemi pyetur tjerët, atëherë aq shpesh sa ju. Po se konsideroj që kjo tash ne kur flasim për Republikën e Kosovës, edhe tash po flas si deputet i grupit të pavarur deputetëve, pra jo si nuk mund më të flas në emër të vendosjeve. Kur flasim për Republikën e Kosovës, mendoj që duhet të kemi parasysh dy gjëra që janë të rëndësishme. E para që Republika e Kosovës aktualisht e ka një pamundësi edhe legislative, ose juridike, ta quaj ashtu, edhe në anën tjetër një pamundësi institucionale që të shndrohet në Republikë Sovrane. Pra, edhe për shkak të papërgjegjësisë e mosdijes së drejtuesve politike e institucional, dhe në anën tjetër edhe për shkak të aranzhimit institucional e juridik në të cilin e ka vendosur Republikën e Kosovës. Pra, çka ndodh sot në Republikën e Kosovës? Sot qytetari i Republikës Kosovës është identifikuar si qytetari i Republikës përmes përkatësisë kombëtare. Pra përmes, si të them kështu, komunitetit që ai takon. Po se serbët nuk po pranojnë. Kur lexohet kushtetuta e Republikës Kosovës, e sheh. Problemi parë se edhe disa nga shqiptarët s'po pranojnë. Po, unë po them që kur të lexohet kushtetuta e Republikës Kosovës, e sheh që Republika e Kosovës është shtet i komuniteteve, jo i qytetarëve. Dhe mendoj që kjo gabim. Pra Republika e Kosovës duhet të jetë shtet i qytetarëve. Në momentin kur flasim për qytetari, kjo nuk kupton dy gjëra. Njërin anë barazi të gjithëve, pavarësisht dimensionit kulturor e ekonomik në të cilin jetojnë, dhe në anën tjetër kjo nënkupton edhe një shtet në të cilin identifikimi vjen për shkak të, si më thon, shtetësisë që ke fitu, e jo për shkak të një, tani unë ta quaj kështu si një lloj identifikimi me një gjuhë caktuar që e flet, ose me një emër caktuar mbi emër që e ke, ose në Republikën e Kosovës edhe në cilën pjesë të territorit jeton. Dhe mendoj që kjo ka qenë e gabuar dhe vazhdon të mbetet e gabuar. Kjo i ka shkaktuar probleme të mëdha zhvillimi Republikës së Kosovës, sepse e ka përcaktuar dinamikën shoqërore. Dhe dinamika shoqërore sot në Kosovë nuk është dinamikë e cila
kushtëzon bashkëpunim edhe bashkëjetesë, po është dinamik e cila në fakt kushtëzon ndarje në emër të drejtave të njerit. Që mendoj që është këndvështrimi i gabuar. Pra segregacioni është shit si e drejtë elementare e njerit, ndërkohë që po ta krahasojmë ta zëm vetëm me parullën e lëvizjes qytetare në Shtetet Bashkuara të Amerikës në vitet 60-ta, aty pikërisht integrimi ka qenë e drejtë elementare e njerit. Dhe mendoj që integrimi është ajo. Zoti Ymeri, as s'ka ndikuar edhe çështja që brenda lëvizjes vetëvendosje keni insistuar në identitetin shqiptar të Republikës së Kosovës, duke mos pranuar ose duke favorizuar shumë më tepër, anashkaluar, sidovarësisht kush është përgjigjur nga ju, simbolet e Republikës së Kosovës, dhe kjo natyrisht që nuk i ka inkurajuar as komunitetet e tjera, sidomos ata sërbë, që të pranojnë pastaj simbolet e Republikës Kosovës, që mund të jetë vetëm aspekt simbolik, por çon mesazh edhe në mospranimin e vetë shtetit të Kosovës si i tillë. Pra, pse ta pranojnë ata flamurin shqiptar, kur e kanë flamurin sërb, derisa vetë shqiptarët nuk po pranojnë flamurin e Kosovës? Unë mendoj që spari, atletik, po vjen keq që po e them këtu, po për qëndrimet e lëvizjes vendosje duhet ta thrasësh dikon nga lëvizja vendosje. Unë po flas tash për qëndrimet e mia dhe ato që do të jenë besoj në qëndrimet e grupit. Merrem te një qëndrim juaj. A e pranoni ju flamurin e Republikës Kosovës? Flamuri i Republikës Kosovës edhe hymni i Republikës Kosovës janë dy prej simboleve kryesore të këtij shteti, të cilat në farë mënyrë na janë imponuar, apo jo? Dhe gjithë jemi të vetëdijshëm që janë imponuar. Dhe natyrisht që këto, duke qenë të imponuara, duhet të ndryshojnë në mënyrë demokratike. A i pranoni sot për sot? Dhe përderisa këto nuk ndryshohen, këto do të jenë simbolet e Republikës Kosovës, dhe mendoj që ato derisa nuk ndryshohen, nuk mund të trajtohen ndryshe përveç se simbolet e Republikës Kosovës. Të i pranoni? Për gjithmonë, po i shmangeni fjalës pranim. Dhe në çdo moment duhet ta kemi parasysh që mënyra se si janë sjell ato dhe si janë bërë simbolet e Republikës Kosovës, në farë mënyre e shpërfaq pak a shumë edhe këtë mungesën e sovranitetit të Republikës Kosovës. Derisa nuk ndrohen nëse ndrohen, a i pranoni? Derisa nuk ndrohen, ato do të jenë simbolet e Republikës Kosovës. Të cilat ju i pranoni? Po. Do të thonë, kur them që do të jenë, natyrisht i pranoj se unë jam shtetas i Republikës Kosovës dhe jetoj në Republikën Kosovës. Ka pasur edhe dallim që e thatë, pra nuk jeni ngritur në këmbë në intonimin e himnit në një që ka qenë ajo konvente AKR-s, u ngritët në këmbë në kuvend. Madje disa nga atyra që mbetën lëvizjen vetëvendosje ju zonë për të madhe. Çka ndryshoi? Po, unë mendoj që është pikërisht kjo, do të thonë, qasje ka shi këtyre simboleve, të cilën ne tash e shohim ndryshe. Pra po e them që kritika ka shtyre mbetet e njëjta, mirë po përsa kohë që janë aty, këto simbole atëherë do t'jenë aty deshëm ne apo s'deshëm derisa të ndryshojmë ato, gjithnjë me metoda demokratike. Unë mendoj që ka pasur një farë ikje, them kështu, nga përgjithësia për një kohë gjatë e që e pam edhe atë seancën e Kuvendit Republikës që u mbajt për 10 vjetorin e pavarësisë, pra mos hyrja në sallë nuk mendoj që është madje as protest karshi simboleve, është thjesht ikje nga si më thonë, ato simbole. Mos hyrja në sallë nga disa nga deputetët e lëvizjes vetëvendosje. Nuk mendoj që sjellën farë dobi dorën zemër, nëse ta zëm. Kanë gabuar që s'kan hyrë në sallë? Po, nuk e di tash ai do të jetë vendimi i tyre dhe nuk dua të përzihem aty, mirë po them që karshi një çështje o proteston o e pranon, nuk ka një mes aty. Pra, kjo është një farë mënyrë që për mendimin tim përsa i përket problematizimit e mënyrës së këtyre simboleve, mendoj që lëvizja vetëvendosje ka bërë një punë jashtëzakonisht të madhe, konsideroj unë sepse ka shpërfaq formën jo demokratike të ardhjes së këtyre simboleve, edhe mendoj që kjo mbase do të shkojnë te pavrejtshëm, po të mos protestonte lëvizja vetëvendosje. Dhe kjo formë protestës mendoj unë ka arrit qëllimin. Akti i heqjes së flamujve në sheshin Zahir Pajaziti që u merr përsipër nga një tash asamblejës të lëvizjes vetëvendosje në kuvendin e Prishtinës, si e keni parë? Mendoj që atë që e kam pa në media, dhe nuk e di mirë as mënyra si është bërë ajo, as pse është bërë ajo, po sidoqoftë është vendim edhe forme protestës ta zëm që e kanë bërë këta
antar të lëvizjes vetëvendosje. Unë prapë them që tash unë nuk flas më në emër të lëvizjes vetëvendosje, po duhet flas. Tash jeni një farë opozite, kështu që si e gjykoni? Po mirë, po mendoj që është mirë që të flasim pak edhe për politikat e ato që preokupojnë vendin dhe nuk mendoj që ky aksion i disa asamblesëve të lëvizjes vetëvendosje do duhet të ishte preokupim i këtij vendi. Janë dy faqe në Facebook që po sponsorizohen, një mbështetësit e Albin Kurtit, tjetra vetëvendosje e vërtet. Në atë mbështetësit e Albin Kurtit, zjetër flitet për ju që keni dalë nga lëvizja vetëvendosje, kurse në vetëvendosje e vërtet flitet për kontributin tuaj ose sulmohet krahu tjetër. Kush po i bën këto? Sinqerisht nuk e kam idenë se kush i bën këtë faqe ose çka kanë tonë, nuk i shikoj fare. Nuk më duket fare që si të them kështu jeta jonë duhet zhvillohet në rrjetet sociale. Çka për këto pretendimet se ka pasur ngacmime seksuale në lëvizjen vetëvendosje? Po, mendoj që me atë në farë mënyre, mënyra se si është trajtuar kjo çështje është jashtëzakonisht e gabuar për mendimin tim, dhe ka pasur një efekt jashtëzakonisht negativ, veçanërisht te antarët, thoya ashtu, të lëvizjes vetëvendosje, ato që kanë qenë dhe këto që janë tash, konsideroj që i është vënë në një farë mënyre një lloj damke e dyshimit ka shqit se cilë antarë të lëvizjes vetëvendosje për shkak të përgjithësimit në këtë masë. Ka pasur akte të tilla? Ka pasur edhe disa trajtimet nga Komisioni Disiplinor për të çështje, ato që janë raportuar, që janë lajmëruar, që janë dëshkuar, po mendoj që me këtë përgjithësim që është bërë në këtë diskutim për ngacmimet seksuale dhe pastaj një lloj devijimi e përkeqësimi që ka ndodhur në rrjetet sociale për këtë çështje, mendoj që e kanë dëmtuar jashtëzakonisht shumë edhe këtë temë, këtë do të thosha breng shumë të rëndësishme për Republikën e Kosovës, se jetën publike këtu, po veçanërisht e ka vendosur gruan në Republikën e Kosovës ka shi një pozicionin jashtëzakonisht të pafavorshëm mendoj unë, sepse një diskurs i tillë e krijon një farë përshtypjes që në skenën publike, veçanërisht në skenën politike, pra gratë janë të ngacmueshme dhe të ngacmuara dhe rrjedhimisht angazhimin to duhet që të bëhet me kujdes maksimal, e ne edhe ashtu sot në skenën publike në Kosovë e kemi një angazhim jashtëzakonisht të ulët të grave dhe nuk mendoj që duhet të flasim në atë mënyrë që të dekurajojmë këtë gjë, po duhet marrim masa që ta inkurajojmë këtë gjë. Çka me ata kolegë deputet që mbeten lëvizjen vetëvendosje dhe që kërkojnë që ju t'i dorëzoni mandatet me sa ato i keni fituar me lëvizjen vetëvendosje? Unë mendoj që mandatet... Ka disa që kanë kërkuar këtë. Mandatet tona vijnë nga vota qytetarëve dhe mbrohen edhe me kushtetutë dhe me ligj. Pra sistemi elektoral në Republikën e Kosovës i mundson qytetarëve që ta zgjedhin një subjekt politik pa shkak një programi politik dhe pastaj për brenda atij subjekti politik të zgjedhin ata të preferuarit për ta që mendojnë që e paraqesin këtë program politik më së miri dhe atë kanë bërë qytetarët për deputetët që janë zgjedhur. Dhe nuk duhet domosdoshmërisht një deputet pjesë e lëvizjes vetëvendosje në mënyrë që të avancoj përpara atë ide politike të cilën e ka pasur edhe kur ka qenë lëvizja vetëvendosje. Pra mendoj që ka një dimenzion të qasjes së privatizimit ka shi politikës dhe publikës nga disa antarë të lëvizjes vetëvendosje që për mendimin tim është edhe habitshme edhe nga pak shqetësuese të drejtën. Pra edhe kur flitet diskutuat edhe në mënyrë mes ju ndoshta nuk e keni për elektoratin siç folëm më herët, ka një qasje privatizuese ka shi elektoratit, thonë këta kanë dalë, por nuk ta e kanë marrë elektoratin tonë. Thua ti këta e kanë pronë atë elektorat. Dhe në anën tjetër ka një qasje privatizuese ka shi vetëvendosjes. Pra flasin nga pozicioni sikur unë jam pronari i vetëvendosjes dhe tash tim ke borxh mua. Ndalojmë pak lëvizja vetëvendosje nuk është pronë askujt. Lëvizja vetëvendosje është organizim i njerëzve të cilët janë bashkuar në ide me vullnet lirë dhe të cilët momentin që të shohin që kanë pak kënaqësi mos pajtim edhe kanë vullnet në lirë dhe të drejtën për me dalë nga lëvizja vetëvendosje. Nuk ka pronar lëvizja vetëvendosje që mund të thonë që kjo është e jona dhe pjesë tjera pastaj pra ju takon lëvizja vetëvendosje njësoj sa i takon atyre që kanë mbetur në një farë. Po natyrisht që për sa kohë që kemi kontribuar aty dhe jemi angazhuar aty, secili ka dhënë kontributin dhe pjesën e vet, edhe në shkrimin e programit, edhe në aksionet politike, edhe në protestat dhe demonstratat, edhe në proceset elektorale, dhe në këtë drejtim konsideroj që puna e të gjithëve ka qenë jashtëzakonisht e çmueshme dhe është ajo që e ka pru lëvizjen vetëvendosje këtu. Ama puna e të gjithëve, jo e njerit.
Dhe në këtë drejtim, mendoj që ka një standard dyfisht. Ta zëm, a kanë ardhë, Dënika ka dhe bujupi më herët prej Aliancës në lëvizjen vendosje, si grup parlamentar. Po, a ka ardhë Emin Gërbeshi më herët prej njëherë AKR, pastaj deputeti pavarur në grupin parlamentar. Lumnia Morina ka nga PDK në grupin parlamentar. Asnjëherë lëvizja vendosje nuk ja ka kërkuar këtyre që ta dorëzojnë mandatin, sepse kanë hyrë në një listë tjetër dhe kanë ardhur pastaj lëvizjen vendosje. Dhe tash për një herë po e përdorin një standard të dytë. Një standard plotësisht ndryshe prej asaj që dhe tash. Po është çështje, mendoj unë, edhe inati, edhe një lloj paraqitje në publik të një dimensionit të smirës që nuk mendoj që ka nevojë për skenën publike e politike, e as më tepër nuk ka nevojë në këtë rast, sepse mendoj që përkundër mundësisë që edhe në të anën të kemi bashkëpundim, siç e thash, për çështje të caktuara, edhe për ato që besoj do të kemi qëndrime të njëjta, në farë mënyrë po ndërmerren masat nga disa anëtarë të lëvizjes vendosje që të djegin çfarë do ure komunikimi dhe bashkëpunimi me ne. A vlerësoni ju, siç ka thënë zoti Dardan Mulliqa edhe në këtë studio, se nëse vjen pushtet, zoti Albin Kurti me metodat e tij mund të jetë i rrezikshëm për Kosovën? Mendoj që fjala i rrezikshëm nuk është fjala duhur. Konsideroj që një metodë e tillë po të përdorej në institucione publike do të kishte më qenë jashtëzakonisht problematike, sepse mendoj që në politik nuk duhet të kemi qasje që metoda e tillë që ka përdorur brenda lëvizjes. Nëse nuk je me mu, atëherë të kam kundërshtar armik. Mendoj që kjo qasje është jashtëzakonisht problematike, veçanërisht skenën publike, e veçanërisht kur bëhet nga pozicioni i një institucioni publik. Që po i bie që ju s'po thoni që zoti Kurti në pushtet do të ishte i rrezikshëm për Kosovën, por do të ishte problematik për Kosovën. Mendoj që kjo qasje është problematike nëse aplikohet në institucione, sepse kjo nënkupton që në vend se institucioni publik pra të jetë në shërbim të gjithë qytetarëve, kjo nënkupton që ka një dimension të diferencimit të qytetarëve, po të aplikohej si metodë tillë. Se tash nuk po them që domosdoshmërisht aplikohet, po them që kjo metodë nuk është ajo që të duhet ta kishim në institucionet e Republikës Kosovës, edhe për të qenë korrekt, është metodë që e kemi parë të aplikohet në institucionet e Republikës Kosovës, edhe nga qeveritë e kaluara, e që besa nga njëherë dhe nga kjo e tashme. Nëse do t'ju kërkohet që t'jeni kryetar i subjektit të ri politik, do t'a pranoni? Mendoj që kjo duhet diskutuar, ne duhet ta gjejmë personin e duhur për ta drejtuar subjektin e ri politik në momentin kur ai themelohet dhe ky do të jetë vendim i përbashkët. Natyrisht unë jam i gatshëm që të shërbej në këtë pozitë. Do të kisha qenë i lumtur nëse nuk jam ai që do duhet ta bënte një gjë të tillë, mirë po sidoqoftë nëse të tjerët mendojnë që unë duhet të jem për një fazë, një mandat caktuar kryetari subjektit, atëherë do ta bëj. Zoti Visar Ymeri, ju faleminderit shumë. Duket se janë duke vazhduar në kuvendin e Kosovës. Do kthehemi atje. Do kthehemi atje. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ky emision mbështetet nga Birapea, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika dhe Bini.